Prokuroria e posaçme ka lëshuar urdhër arresti për ish-kryetarin e bashkisë Fushë Arrëzit, Fran Tuci, me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Ai u vu në prangë mbrëmjen e së mërkurës, ndërsa akuzohet se lejoi ndërtimin e një segmenti rrugor rreth 1.8 km të gjatë dhe 5 metra të gjerë në një territor në jurisdiksionin administrativ të bashkisë Fushë Arrëzit, duke e dëmtuar sipërfaqen pyjore në pronësi të kësaj bashkie, e duke e dëmtuar dhe terrenin. Sipas Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit në Shkodër, dëmi shkaktuar ka vlerën e rreth 234 milion lekëve. Organi akuzës thotë se Tuci në bashkëpunim me ish administratorin e njësisë administrative i ballë, Ndoc Marku, kanë lejuar hapjen në një segmenti të ri rrugor rural të pamiratuar më parë nga autoritetet kompetente. Për këtë arsye, ky fundit u lanë rreth shtëpie si personi i dyshuar për kryerjen e veprave penale të shpërdorimit të detyrës. Kryer në bashkëpunim, ndërsa përfadromistin që kreu punimet në këtë rrugë, Durim Margjekaj, gjykata caktoi masën e sigurisë detyrim paraqitja në akuzën e veprës penale shkatrimi i pronës. Fran Tuci u zgjodh kryetari bashkisë Fushë Arrëzit në 2015-ën si përfaqësues i Partisë Socialiste. Tuci u rizgjodhi në zgjedhjet e 2019-s për një mandat të dytë, por kur ai ushtronte detyrën, vëllai i tij ra në pranga në qershor të 2020-s. Gjatë një operacioni antidrog.